Edhe në vazhdimin e 8, deputetët vazhdojnë me replika dhe kundër replika. Debat më të madh shkaktoi fjalimi i deputetit të VMRO DPMNE-s, Kërstë Mukoski, pas të cilët replik kërkuan 70 deputet. Deputeti LSDM-s Aleksander Kiracovski tha se çelësi për zgjedhjen e kësaj gjendje në kuvent është Trajko Veljanovski. Pjesa më e madhe e deputeteve të LSDM-s dhe koalicionit lëshuan kuvendin për shkak të, siç thanë ata, uzurpimit të kuvendit nga ana e deputeteve të VMRO DPMNE-s. Gjithse 17 ankesa ka ndërzuar gjykatësit nga gjykata themelore Shkupi 1 në gjykatën supreme pas orarit vjetor të ushtruesit të rritet detyrës kryetari gjykatës penale Stojan Çerribarev, publikoi Svedok. Gjykata supreme do presë edhe ankesat e dërkuara përmes postës e pastaj do saktoj një mbledhje të përgjithshme për të shqyrtuar ankesat. Stojan Çerribarev, si gjykatës në gjykatën supreme me një stazh 5 mujor, është saktuar të udhëheq gjykatën e Shkupit. Periudha që vjen mund të jetë një periudhë e krizës më të madhe me migrantët që nga lufta e dytë botërore deri më sot. Ky është përfundimi i briefingut të marr iniciativës rajonale për migracion, azil dhe refugjat që mbahet sot në Ministrinë e Punëve të Jashtme. Sipas Ministrit të Punëve të Brendshme Agim Nuhiu, duhet të pranojmë se kërcënimet janë objektive dhe se mundësia që kjo gjë të përsëritet është reale.